Pois. Ce-am șai. Abetlioia dreptă. Chandra 10, după mulțime goli. Rarizon. Squadra Tomori. Qua pesh, tashmë tifozët. Është Pakiu, ai që realizon zblokon rezultatin. Minuta 56. Nuk mund të bëj gabimin e Gersi Arbit. Pak qasë më parë, kimilua më parë. Minuta 56. Endri Pakiu, ai që realizon. Qëjmë Qaushaj, Jadinovic ljarkon topin. Është arruar në mitit të zonës i lirë Bakiu. Nuk ka nevojë asë për forës. Nuk t'i është pak teknik për të. Qka ka në repertorën e ti, Endri Bakiu. Realizon të gol. Fantastik. 1-0. I menduar Vata. Bakiu në kampar. Është eroj të morit të sfit. Qemi reagim në Vlaznis. Kene rast tjetër të sfit direkt, ja?